Në hyrje të pallatit të Blenheim në vendlindjen e Winston Churchill, një pjesë e madhe e liderëve nga kontinenti evropian thanë se Britania e Madhe u rikthye. Kjo lidhet me rolin e ri që kryeministri britanik Keir Starmer ka vendosur të marrë tashmë në arenën ndërkombëtare dhe në marrëdhëniet me Bashkimin Evropian 4 vjet pasi britanikët u divorcuan me Unionin. Ne qëndrojmë për vlera që Winston Churchill mishëronë në mbar botën, liria dhe demokracia po sigurisht, por edhe sfida dhe vendosmëria në mbrojtjen e tyre. Dhe sot, ndërsa një stuhi e re mblidhet mbi kontinentin ton, ne zgjedhim të takojmë të njëjtën frym dhe ne zgjedhim të takojmë së bashku dhe kjo është zgjidhja e qeverisë që unë drejtoj. Tani, prej dy javësh, ne duam të punojmë me të gjithë ju për të rivendosur marrëdhëniet, rizbulojmë interesin ton të përbashkët, rinovojmë lidhjet e besimit dhe miqësisë. Kjo ndriçon strukturën e jetës europiane, ju drejtua kryeministri britanik të pranishëmve në fjalën e tij. Një mesazh e pati për Ukrainën në të njëjtën linjë në fakt me paraardhësit e tij. Ukraina lufton çdo ditë për të mbrojtur jo vetëm popullin Ukrainas, por popullin evropian, një kontinent ku besimi ynë në liri, demokraci dhe shtet ligjor u fitua me vështirësi dhe ai dëshiron të jetojë në paqe. Pra presidenti Zelenski në luftën tuaj për të mbështetur ato vlera, unë ne ju përshëndesim edhe një herë, mos keni dyshim, ne do të qëndrojmë me ju për aq kohë sa të duhet. Sepse kërcënimi nga Rusia shtrihet në të gjithë Europën, shumë prej nesh kanë parë sulme ndaj demokracisë tonë, njerëz të shënjestruar në rrugën tonë, avion në luftarak që hynë në hapësirën tonë ajrore, anije që patrullojnë brigjet tona dhe në Moldavi dhe në Ballkanin Perëndimor. Kërcënimi është padyshim edhe më impret. Pra ky është momenti që të gjithë ne të bëjmë më shumë dhe unë jam krenar për rolin e Britanisë në ruajtjen e sigurisë europiane ndërmjet NATO-s, përmes Forcës së Përbashkët të Ekspeditës dhe më shumë, tha Starmer. Ndërkohë emigrimi është një tjetër sfidë për Europën që zuri vend në këtë takim. Keir Starmer, ndryshe nga paraardhësit e tij, vendosi të anullojë dërgimin e emigrantëve në Ruanda, por një tjetër përpjekje kërkohet e Përbashkët kundër emigrimit të paligjshëm. Ndërsa flasim, ndërsa mblidhemi këtu, një perandori kriminale është në punë në çdo vend të përforcuar këtu sot, duke përfituar nga mjerimi dhe dëshpërimi njerëzor, përgatitur për të dërguar foshnjat, nënat, shtatzëna, njerëz të pafajshëm deri në vdekjen e tyre dhe javën e kaluar katër shpirtra të tjerë, në fakt edhe mbrëm një tjetër u humbën në ujrat e kanalit anglez. Një kujtes rënqetëse e kostos njerëzore të kësaj tregtie të ndyrë dhe ky samit është një mundësi për të vendosur një rrugë të re për migracionin ilegal, për transformuar mënyrën se si ne punojmë së bashku për sigurinë kufitare dhe zbatimin e ligjit e për të thënë së bashku jo më. Dhe në Mbretërinë e Bashkuar, komanda jonë e re e sigurisë kufitare do të punojë me partnerët, me ju, partneri ngushtë me Europën, por jo pjesë e Unionit. Ishte e mesazhi përmbylles i Starmer. Është kënaqësi sot në emër të vendit tim për të zgjatur dorën për të gjithë ju, për të thënë këtë. Në udhëheqjen time Britania do të jetë një mik dhe një partner, gati për të punuar me ju, jo pjesë e Bashkimit Evropian, por shumë pjesë e Europës, i pafokusuar tek dallimet mes nesh, por për vlerat që ndajmë, të bashkuar nga vendosmëria jonë për të mbrojtur ato dhe të sigurt për atë që mund të arrijmë së bashku. Ishin mesazhet e përcjella nga kryeministri i sapo zgjedhur i Britanisë së Madhe, Keir Starmer.